Kuvendi vijon t'i kërkoj autoritetit të dosjeve verifikimi e zyrtarve të lartë qëtëror, përfshirë dhe ata që ka një certifikat pastërtie. Rezoluta miratuar në parlament për këtë institucion, i kalon për detyrë autoritetit që të ketë me prioritet, futin në filtr të personave të pastruar nga komisionet me Zini e Bezhani. Kuvendi kërkon që autoriteti për informim mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit për vitin 2024 të intensifikoj bashkëpunimin me institucionet kushtetuese dhe autoritetet publike për i verifikim të figurës së zyrtarve të pajisur më parë me certifikat pastërtie nga komisionet Bezhani e Mezini. Nga këto dy komisionet të ngritura pas rënjes së komunizmit, kaloi kupola politike e kohës, ku një pjesë e protagonistëve të atyre viteve vijojnë të jenë në të njëjtin rol edhe sot, dhe nëpërmjet kësaj detyre, duke se parlamenti kërkon të vetë pastrohet. Kjo dallohet edhe më shumë nga detyra tjetër që kuvendi i ka lënë autoritetit, ku i kërkon bashkëpunimin me KQZ-n për identifikimin e ndryshimeve ligjore të nevojshme në kodin zgjedhor dhe ligjin për partitë politike për largimin e ish-bashkëpunëtorëve të sigurimit nga politika aktive. Kuvendi kërkon që autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit për vitin 2024 të bashkëpunojë me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për ndryshimet e nevojshme të kuadrit ligjor ekzistues lidhur me integritetin e zyrtarëve, kodit zgjedhor apo ligjit për partitë politike në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe të angazhohet për verifikimin e të gjithë kandidatëve në zgjedhje. Rezoluta për autoritetin tashmë ka hyrë në fuqi dhe nëse do të zbatohet apo jo, do të dallohet në raportimin e radhës së këtij institucioni përpara deputetëve.